Mirëmbrëma më të nderuar teleshikues, sonte objekti i bisedës tonë do të jetë një personalitet i veçantë i historisë shqiptare të gjysmës së parë të shekullit të 20. Është ndoshta një personalitet nga më të shquarit që ka patur Shqipëria për këtë periudhë, por në të njëjtën kohë është një personalitet për të cilin është mbajtur një heshtje e gjatë dhe nuk ka qenë pronë e njerëzve për ta njohur atë në gjithë intensitetin e veprës vet dhe në gjithësinë e veprës vet. Sonte do të flasim për Mehdi Frashërin, i cili ka qenë edhe kryeministër, edhe ministër, edhe kryetar i Këshillit të Shtetit, edhe përfaqësues i Shqipërisë në lidhjen e kombeve dhe në Komisionin Ndërkombëtar të caktimit të kufijve. Pra, kemi të bëjmë me një figurë plotësisht të merituar për të qenë objekt i një bisede shumë interesante që do zhvilloj unë sot me të ftuarin tim të radhës, i cili edhe ky është i veçantë. Pse është i veçantë? Sepse është stërnipi i Mehdi Frashërit. Mirëse erdhe Edison në bisedën tonë për Mehdi Frashërin. Dhe me që ne jemi mësuar dhe shqiptarët në përgjithësi sa herë dëgjojnë fjalën Frashër, nuk e lidhim thjesht me Frashërin piktoresk, me fshatin, po e lidhim me emrat e mëdhenj të historisë shqiptare, duam apo nuk duam. Dhe natyrshëm mua më vjen pyetja, cila është lidhja e Mehdi Frashërit me Frashërin, por edhe lidhja nëse ka e Mehdi Frashërit me vëllezërit Frashërit që i njohim neve, Samiun, Abdylin, Naimin. Lidhja me Frashërit me Frashërin është siç e ka të gjithë frashëllit, por jo çdo frashëlli vjen nga një deg. Me vëllezërit Frashëri lidhet jo shumë larg, po edhe jo shumë afër prej gjyshërve të vet, që të dy rrjedhin nga Velibellin. Mehdiu ka lindur në Frashër, vazhdoi shkollën fillore po në Frashër, shkollën e mesme e vazhdoi në manastir, dhe ndërkohë që vazhdojnë të shkollën e mesme, prej ndonjë lëvizje politike apo në i rebelimi që bëri i ati vetë, dhe ata psuan një shpërngulje nga Frashërit, dhe më themi një internim, dhe momentet që nga mbaru shkollën e mesme, familjen e vetë e gjeti në Stambol. Pjesa më e madhe e fisit vetë, duke qenë se ishin një familje shumë e kamur para se të internoheshin, në Stambol u integruan dhe në administratën turke dhe në atë periudhën e problemeve që pati vetë perëndoria, në kohën e gjonë turqëve atje gjetën ndoshta edhe hapsirën si duket ishin gati dhe pati një fujëzim goxhat të madh në administratën e perëndorisë turke. Në atë vorbull u gjendën të gjithë familja vetë. Dhe Mehdi Frashëri ka qenë në punë si lartë i perëndorisë osmane. Mehdi Frashëri nuk ka shërbyer ai. Pasi mbaroi universitetin në Stambol, fillimisht shërbeu nën prefekt në Ohër në vitin 1910 nën prefekt në Trak, në Maqedoni, më pas prefekt në Sanxhak dhe Samsun. Kur ishte 36 vjeç, kthehet në Stambol dhe qëndron shumë pak atje. Në 1911-12 emërohet guvernatori i përgjithshëm i Palestinës dhe i gjithë Jeruzalemit për një periudhë të shkurtër, një vit. Dhe në mars 1912 nën komisar për Egjiptin, detyrë cilën ka ndëjtur shumë pak muaj. Dhe në vjesht të 1912 vendos dhe kthehet në Shqipëri. A është kthyer 1913 në Shqipëri? Në të 1912. Domethënë pak muaj, 4-5 muaj mbasi kishte marrë detyrën e komisarit të Egjiptit. Po. Sepse duket që ka pasur një krizë, pak nga disa dokumenta që kur ishte guvernatori i përgjithshëm i Palestinës ka dhënë dorëheqjen, domethënë ndoshta me idenë për të kthyer. Pastaj prapë mori një detyrë që mbajti 4 muaj dhe u kthye. Pra, me historinë shqiptare drejt për drejti, ai lidhet pas vitit 1912 apo jo? Pas vitit 1912. Pas vitit.
Dhe gjithë periudhën para 1912 ka qenë qen funksione dhe detyra. Funksione perandorake. Perandorake. Tani ai shquhet del në dritë. Edhe sipas dokumentave që reflektojnë veprimtarinë e tij pas vitit 1913 me në kohën qeverisë Vlorës. E qeverisë Vlorës dëkon kur fillon çështja e hartimit të statusit organik të Shqipërisë dhe sidomos në kohën e Prinz Vidit, ku ai është edhe antar i komisionit ndërkombëtar të kontrollit KNK-s, sepse zëvendësoi Myvit Bej Libohovën, por është njëkohësisht edhe i dërguar i posaçëm i Prinz Vidit për çështjet e tjera të politikës së jashtme. Tani njihet që një nga kontributet e rëndësishme të Megdi Frashit në atë kohë ka qenë mbrojtja e çështjeve shqiptare në statutin organik të Shqipërisë, dhe veçanërisht rezistenca e tij për të mos pranuar regjimin e kapitulacioneve si trashëgimi e perandorisë osmane. Pra, Shqipëria e pavarur kërkonin që t'i jepnin një pjesë të borxheve, të paguan dhe borxhet e perandorisë osmane. Këtu, Mehdi Frashëri ka rezistuar derisa janë hequr, nuk janë pranuar dhe nuk janë vendosur në statutin organik të Shqipërisë që miratua në prill 1914. Pra, gjithashtu, Mehdi Frashëri në kohë ka qenë antari KNK-s, pra, i këshillit i komisionit ndërkombëtar, komisionit ndërkombëtar kontrollit, dhe është angazhuar dhe për çështjen e marrëveshjes të njohur me emrin marrëveshja protokolli Korfuzit, që Shqipëria, Prinz Viti, u ndodhën në një trusni të madhe ndërkombëtare për t'i dhënë Greqisë disa minoritetit grek në jug të Shqipërisë, disa drejta që te i kalonin kufin dhe masën e duhur të trajtimit të drejtave të një minoriteti. Por nuk është kjo çështja kryesore. Në këtë periudhë ka qenë dhe kryetari bashkisë të Durrësit për një periudhë caktuar. Po. Ku sipas dokumentave, domethënë ka kontribuar goxha në zhvillimin e Durrësit. Në projektet e zhvillimit të Durrësit më vonshëm. Po. Dihet që a i gjendet në Itali në ato vite, 1916-17, dhe atje vendoset ose dërgohet, themi më mirë, në Shën Mitër Korona, ku punon si mësues gjuhë shqipe, pa. Sepse ishte një, ishte një komunitet arbresh. Është e njohur kjo. Dhe vetë shëndrimit tij në Shën Mitër boton dhe romanin Nevruzi, që është, themi, një nga romanet që konsiderohet një nga romanet më të hershëm të letërsisë shqiptare. Ai në atë periudhë dhe atje ka shkruar edhe botuar. Pastaj mbas përfundimit të luftës par botërore, ai kthehet në Shqipëri. Kthehet në Shqipëri. Kthehet në Shqipëri dhe këtu fillon jeta e tij aktive politike. Në Kongresin e Durrësit ai u emërua ministër i qeverisë së Turhan Pashës në dhjetor të vitit 1918. Dhe me njerë, disa muaj më vonë, a i bët antar i delegacionit të qeverisë së Durrësit në konferencën e paqes të Parisit. Nga koriku i vitit 1919 deri vitit 1920. Dhe këtu ka një kontribut të çmuar, bashkë me antarët e tjerë të delegacionit që përballuan gjitha të trysni që nuk di se çfarë do ndodhte me Shqipërinë. Dhe janë dokumentat, janë për fat të mirë kemi dokumenta të trashëguara nga arkivat e kohës, jo vetëm shqiptare, por edhe të huaja, që dëshmojnë përpjekjet e delegacionit shqiptar dhe të Mehdi Frashërit për të mbrojtur interesat kombëtare të Shqipërisë në atë konferencë shumë të rëndësishme. Që për fat ja arritën. Dhe Mehdi u kthehet, mbaron punë në konferencën e Parisit, kthehet dhe bëhet pjesë aktive e jetës politike shqiptare që tashmë hyn në një kapitull të ri.
dhe bëhet minister në dy qeverit pasardhëse të Ilias Vrionit, në vitin 1921 ka qënë, që bëhet dy herë minister, një herë ministri punëve, një herë ministri bujqësisë më duket dhe një herë ministri punëve botore. Janë edhe fotografitë e njohura, ku ai pareqitet bashkë me kolegët e tjerë të qeverisë, që dëshmojnë fare mirë për aktivitetin e ti në këtë kohë. Por, ajo që ka është me rëndësi për Mehdi Frashërin në këtë kohë, për pos detyrave ti shtetërore, si që thash, i përmënda, ai është një nga personalitetet më të rëndësishme që në këtë kohë është marë me çështjen e caktimit dhe të mbrojtjes së kufijve shqiptar. Ka një aktivitet të dëndur si përfaqësues i Shqipërisë në Komisionin Ndërkombëtar të Caktimit të Kufijve nga viti 1922 deri në vitin 1926, sikurse është dhe delegat i Shqipërisë në lidhjen e kombeve. Në shumicën e kohës ka qenë përfaqësues zyrtar i Shqipërisë atje, dhe këtu aktiviteti i tij është i spikatur në mbrojtje të interesave të Shqipërisë. Sigurisht mund të jenë bërë dhe janë bërë edhe gabime, por kjo nuk lidhet me Mehdi Frashërin, sepse për shembull do flasim për edhe për dhënien e manastirit të Shën Naumit jugoslavist në atë kohë, ku Mehdi Frashër ishte antar i konferencës që caktoi përfundimisht kufit në Paris. Por dokumentacioni shumë i qartë që Mehdi Frashër ishte detyruar se kishte Ahmet Zogun e kishte president dhe ishte detyruar zbatonte urdhrat e tij, porositë e tij, dokumentet janë shumë të qarta. Ky është fakt. Ku dhe vetë Ahmet Zogu besoj se ka qenë i detyruar, paktën nga rrethana dhe nga këto. Megjithatë, tani mendim politikanët gjithmonë në konjunktura të caktuara politike dhe ndërkombëtare, ajo do të thotë sot, bëjnë edhe lëshime, bëjnë edhe koncensione, por shkalla e koncensionit dhe lëshimeve nuk duhet të rëndoj në fatet historike të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Këtu matet pasaja edhe përgjegjësia e tyre në raport me Shqipërinë. Por, unë mendoj që të sqarojmë për teleshikusit një gjë interesante që unë dua ta ndaj me ta, sepse jeni ju që na keni sjell këtu një pasuri që është këtu në tavolin, një pasuri shumë të madhe dokumentare që është e lidhur me emrin e Mehdi Frashërit. Të nderuar teleshikues, këtu pranë në këtë tavolin janë të gjitha kujtimet ditaret e Mehdi Frashërit të shkruara gjatë jetës së tij. Një shumicë e tyre janë shkruar në emigracion, një shumicë e tyre para emigracionit, por është interesante, po ja lë fjalën stërnipit të tij për të na dëshmuar se janë ruajtur këto dokumenta, këto dëshmi që janë, siç mund të shikoni të gjitha, se unë nuk kam mundësi të jap të gjitha, janë të gjitha në dorëshkrim. Janë gjithë këto fletore të shkruara me shkrimin e tij. Si ka qenë mundur që ju t'i ruani këtë pasuri të çmuar historike e shqiptare, të familjes tuaj, por edhe mbarë shqiptare? Një pjesë e mirë e këtyre dorëshkrimeve ngeli në Shqipëri, se kuptohet, ike me diu ishte pak si urgjente, dhe në ato vitet e fillimit, kuptohet që ne si familje u vëmë pak në shenjese për emrit me diu. Ti e një nga banorët e Gradishtës, me sa jam unë në dinja, po jo, shumë vjeçar. Familja ime, po, kuptohet për emrit me diut, u internuan në vitet 56 dhe u
vendosëm në kampet e internimit Lushnjë, në fillim Savër, pastaj në Gradisht, dhe 33 vjet deri në vitin 91 familia ka jetuar në Gradisht Lushnjës, ku dhe unë kam lindur atje, ku dhe atje u martua, babaj me një, pa. Kuptohet të lojt vetë atje, një ardhur nga një problem politik dhe familia në nëstime. Babaj i juaj ishte djali i vajzës së Mehdi Frashit, apo jo? Mehdi Frashit. Që mbeti këtu? Mehdi Frashit ka patur dy vajza dhe dy djemë si fëmi. Pa. Para 24-s, vetëm gjyshja ime ishte e martuar me Çelët e Leskovikut, kurse dy djemët e tjerë, Rakipi, Bebiu dhe Mehdi Haja ishin të pamartuar. Në 24-ën kur vendosin të ikin, kemi dokumentat dhe di dhe prej gjyshes që edhe gjyshja me familjen e vetë kishte biletën të prerë për të ikur, por mendoj që familja Çelëve e burrit të vet, duke qenë se kanë qenë tregtarë dhe të papërzier me politikën, mendoj se mund të rinte, sepse s'do ta gjente gjë. Të kuptohet një pjesë e madhe e Çelëve e ishin bashkuar me luftën dhe ishin partizanë dhe mendoj më lehtë. Mbasi me diku me tre fëmijë të tjerë, dy djemë dhe vajza nuk u martuan kurrë dhe nuk lan pasardhës. Pra pasardhës me diu ka vetëm gjyshja ime që jam unë. Po. Dhe një djalë. Le të kthehemi historisë së dokumentave të kujtimeve të tij në origjinal. Si ran në dorë. Një pjesë e mirë këtyre do shkrimesh, duke qenë se shtëpia jonë ishte pa filluar internimi, mbas 24-s ishte gjithmonë e monitoruar, u çuan për të ruajtur në shpinë e miqve tonë të familjes, Haki dhe Ganika Repici. Dhe atje kanë ndenjur për një kohë shumë gjatë, deri kur në vitet 60, ajo familje pati një problem të vetin, ndoshta një tension politik, dhe u ndje kërcënuar nga mbajtja e kujtimeve ditareve, këtyre materiale që janë ekspozuar këtu. Kanë qenë aq e kërcënuar sa një pjesë e tyre është djegur për të nga tensioni dhe Hakiu, mos gaboj, e ka gjetur, ndoshta nusen e veta, ku natën nuk e më mandeshi, duke i djegur dhe ja ka morë nga dora, dhe shpëtoj që shpëtoj, dhe ne i ka dërguar në internim në Gradisht. Në Gradisht. Pra ndaj mungon në variantin e botimeve, e botuar të kujtimeve të Mehdi Frashit, mungon një pjesë, janë deri vitin 1933. Pjesa tjetër është djegur, pikërisht në këto rrethana. Dhe po të shofësh, po që se javlen të demonstrojnë, dhe më thënë një nga këto, që është vazhdimi këtyre, duke të qartë kjo. Ndo shta pjeset me spec, po, janë grisur. Janë grisur. Grisur. Janë grisur. Edhe, duke të qartë, kuptohet dhe ata me drejtë, sepse kur unë, apo familje ime, ndjehu tension pse i kishte të Mediut në Gradisht, po. Që në fundit ishte gjyshi i vetë, gjyshi babës, imagino një familje tjetër. Një familje tjetër që s'kishte lidhje gjenetike. Këto u ruajtën në Gradisht, kuptohet me i tension të madhë, baba i pat ledzu, me i den që dhe po u gjetën të mbaj mënd që atë mbaj, kuptohet. Dhe patën fatin dalin dritë mas në ndjetës, kurse pjesa tjetër, një pjesë e mirë tjetër, është gjetur në Romë, mbas i vdiq Rakip Frashi, në 96-ën, ndroj jetë dhe janë kujtimet në shpinë ku ka jetu Mediu. Rakipi ishte trashëgimtari që i mbante në emigracion. Rakipi ishte djali fundi që vdiq në shpinë ku vdiqën gjithë me Radhë dhe Mediu dhe Nejreja dhe Mehdi Haja dhe Vebiu. Rakipi ishte i fundi që vdiq. Pati rastin në basë të ndjetës të kthehet në Shqipëri, të ashoj Shqipërin, patëm rastin dhe ne të shkojmë të atakojmë. Dhe në diku në vitet 96, diqë, sepse ishte një moshë këgjatë madhe. Tani, me këto dokumenta që ju keni të dispozicion, me sa i pashun, ju ota një vështrim shpejt e shpejt, përveç se janë kujtime të mirëfillta të Mehdi Frashit, a i ka këtu dhe, ka shkruar dhe libra, si ju përmëndët një roman, o u pash këtu që ka shkruar dhe një libra për historinë e Shqipërisë. A kjo së shë botuar, apo jo? Është e botuar, është ajo që është pjesërisht, është e botuar dhe ajo, sepse ka pas një botim ti edhe
edhe para 44-s. Ah, ka qenë? Po, ka pas një botim, nuk është i botuar, duhet përmbledhur gjithë materiali, por... Sepse... Edhe ato që kanë shpëtuar në Rome e tjerë nuk është janë 100%, mangu da ka një shkëputje midis njëra tjetër. Pra, ju si trashëgimtar keni shumë punë për të bërë që këto të shojnë dritën e botimit. Dhe është në interes të gjithve që vepra e Medi Frashërit, kjo vepra e shkruar, të shikojë dritën e botimit. Dhe është një burim historik i pazëvendësueshëm. Dhe mos nguroni të na e bëni dhuratë sa më shpejt që t'jetë mund. Atjetër, por... Së të mos ne historianëve. Nga edukata ime familjare, besoj, jam rritur me një mentalitet që gjithmonë më shumë jalëm kohës ta t'i nxjerrin dritë sa gjëra, se sa të dalim neve dhe të kërkojmë që të mburim njëri unë tonë familjar, kështu që du t'jetë kontributi dhe juaj, si historian, si qytetar, që t'i nxjerr, t'i lidhim këto fakte. Me kënaqësinë më të madhe në qofë se do të dëshironi të, jo vetëm ndihmën time personale, por edhe të historianëve të tjerë, kolegë, me siguri që ajo nuk do t'ju mungoj për shkak se Mehdi Frashë është një personalitet historisë shqiptare dhe meriton që vepra e tij të studiohet. Patjetër, le të kthehemi pak mbrapsht tani tek vitet kur ai shërbente në mënyrë aktive. Pas vitit 1925 kur mbreti Zog u rikthye, me Zog u rikthye në Tiranë në pushtet, Mehdi Frashëri mori dhe ushtroi disa detyra shumë të rëndësishme, mbi të gjitha u bë dhe kryetari i Këshillit të Shtetit. U bë dhe ministër i ekonomisë në qeverinë e Pandeli Evangjelit në vitet 1930-31. Dhe në këtë kohë është e njohur dhe unë dua që teleshikuesit tan ta dëgjojnë nga goja juaj, Mehdi Frashëri ka dhe një kontribut të rëndësishëm në hartimin e kodeve. Kodit penal, kodit civil, kodit tregtar, kodit familjes. Pra, është një nga njerëzit që është marrë drejt për së drejti... Tek reforma agrare... Tek reforma agrare ka qenë një projekt tjetër shumë i rëndësishëm që nisi, po për fat keq nuk përfundoi, nuk solli rezultat konkret, se pati një rezistencë nga latifondistët e mëdhenj, të cilët e sabotuan atë sepse ajo prekte drejt për së drejti ata. Por këtu ka një kontribut të spikatur të Mehdi Frashë që jo të gjithë e dinë që ai ishte marrë drejt për së drejti si kryetari i Këshillit të Shtetit për hartimin e këtyre kodeve dhe për zbatimin e tyre. Pra, është një figurë që në këto vite ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm. Dhe vim pastaja, aktiviteti ti, do më dhe nga pikpajma e hierarkisë politike, a i ka arritur në vitin 1900, fundi vitin 1935 dhe vitin 1936, të jetë kryeministër i Shqipërisë. Shumë e rëndësishme në të kohë, dhe kryeministri i Shqipërisë, ai për faktin që solli elemente të reja në qeverinë e tij, qeveria e tij është njohur me emrin qeveria e të rinjëve, sepse, siç u thash, u largua nga skemat tradicionale të përfaqësimit të asaj kaste të vjetër politike që zvendësonte njëra tjetrën dhe solli elemente të rinj. Ishte një pikë bashkimi, thuhet nëpër dokumenta në atë periudhë po? Që e donin dhe të rinjt dhe të vjetrit konservator. Po. Dhe më thënë, atë qeveri dhe ishte shtilësuar shpesh nga historian, apo nga studiues, dhe më thënë, goxha, dhe më thënë, ndoshta më e mira e kohëve. Ndoshta e qikë me pasion, po, sepse me jetë shkurtër ishte. Ishte gjithmonë atë kohën e presionit math italian. Ndoshta po. Dhe pra të u shtymë mbreti Zog që e thiri dhe i dha dorë lirë të krimi e saj qeverie, por shpejt u hasë me këto presionet e mdha, që sa po tha dhe ju, problemet e latifondistëve, apo tjerat dhe ndoshta dhe vetë mbreti Zogu ndje ndoshta
pak në presion të kjo pjesë edhe duhet e patarsyshme që të... Duhet ke qenë presion italian që e ka zëvëndësuar mbreti Zog. Po presion italian ishte që, mendoj unë nga dokumentat me që alizojmë, që po presion italian ishte që Zogu vendosi ta vëri herë para një viti. Ta vëri po. Pra që të shmangi. Sepse... Dhe pastaj po presion italian, kupton e ka shtyrë... Pikërisht, dokumentat nga tregojnë se ai hoqi qeverin e Paneli Evangelit, që ishte 5 vjet, 30-35, pikërisht në kohën e krizës marrëdhënieve shqiptaro-italiane, dhe për të dëshmuar se po afrohemi Italinë, se Zogu në fund të vitit 1935 dha shenja të afrimit me Italinë, e mbylli atë kapitull të mosmarrëveshjeve, dhe si një element të ri që do sillte ndryshimin, ftoi si kryeministër Mehdi Fraçërin. Dhe me dy bëri këtë qeverinë që njihet me emrin qeveria e të rinjve. Por edhe qeveria e të rinjve ishte një qeveri që kishte njerëz në përbërjet sa njerëz me kulturë të kohës. Ishin që të gjithë njerëz me arsim perëndimor. Perëndimor, prandaj ishin pati dorë lirë tek ai formim. Po, edhe ata donin të bënin reforma dhe nisën të bënin reforma. Mirpo kjo supliqeu italianëve. Dhe bën presion... Po, edhe pak aristokracisë shqiptare, edhe pati reagimin e vetë, që i shqipshin ndoshta ngushtë ato interesat e vetë, dhe ata pat kriju një presion në atë. Po. Dhe u gjetë një arsye pasaj, ishte një diçka për të votuar, atje nuk u votua dhe nesme paraqiti dorëheqjen. E votuan. Ata në fakt, ajo dhomë deputetëve, në atë kohë që e votoi, me shumicë dorëheqjen e me Mehdi Fraçërit, në fakt ata komandoheshin nga Medzoku. Ajo s'diskutoj. Ajo u tha që votoni të arëzojmë. A me dzogun, ata votuar e zuon. Ishte një projekt ligj atje që ishte për të votuar, ata nuk e votuan, po. Dhe të nesmen me diju. Me atë arsye, bëri dorëheqjen edhe... Po, me gjithatë... Dzogu e pranoj... Po, me gjithatë... Në basë asaj periudhe, pastaj ka pak ftohje ka me Qashov, të marrëdhënieve me Zogun dhe me Mediun, me gjitha të... A i mbeti si këshiltari ti. Si këshiltari ti. Derin vitin 1939. Dhe duke mbetu si këshiltari ti të paktën dokumentat derin atë ko. Ato, a i kishte integritet. Sepse ka shumë gjëra që a i mendon të ndryshën nga Zogu, por nga pozicioni këshiltarit, kishtë drejt këshilonte, por nuk mund zbatonte. Dhe vjen akti final i prillit, 7 prillit 1939, ku u vun në provë të gjithë shqiptarët, pa dallim. Shqiptarët, pa dallim, duke filluar, dhe aty dëshmuan gjithse cili prej tyre, se në raport me pushtimin italian të Shqipërisë, pushtimin fashist, dëshmuan se sa detar ishin, sa të përkushtuar ishin për lirinë e Shqipërisë. Pasi italianët kishin zbritur në Durrës, kishin zbarkuar në Durrës, dhe po i afroheshin Tiranës, ai përmes Radio Tiranës i bëri thirrje Mussolinit që të mos e pushtonte Shqipërinë, të mos e bënte këtë akt, sepse ai do gjente një rezistencë të madhe nga shqiptarët, të cilët nuk do të lejonin që ajte në përkëm të lirin dhe pavarësin e Shqipërisë. Dhe kjo thirje me Mehdi Fraçërit në 7 prill, që se bëri njëri tjetër, e bëri mbreti Zog, por e bëri me vones dhe pas 3-4 orësh a ju largua, Mehdi Fraçëri, fjalimi i Mehdi Fraçërit, pati jehon të madhe komtare, edhe ndërkomtare. E botuan dhe gazetat të bajt edhe në disa gjuh. Po, edhe u përkthye në disa gjuh, dhe u transmitua nga Radio Tirana. Bëri dhe një etiketim çik të hidhur për të që quajti Attila Oksidentale e motorizuar, moderne e motorizuar. Moderne e motorizuar. Po, për këtë qëndrim, a detar që ai mbajti, shumë të fort, italianët sigurisht... Guzim shumë, më thonë drejtë, dhe për jetën e vetë. Për momentin, pa tjetër. Dhe ai, në momentin që rezikoj të arestoj, se italianët sa po hynin në Tiranë, a i vajti dhe gjeti streh në legatën turke në Tiranë. Dhe ka qëndruar atje disa ditë, italianët kërkonin me gjdo kusht. Tre javë. Tre javë.
italianët kërkonin me zakusht apo jo që ta të dorëzoj. Dorëzoj. Mirë po, ai kishte rënë. Ka ndërhyr ambasadori gjerman që të kishte një farë marrëveshje. Është diskutuar tek ajo marrëveshje edhe që të firmoste një letër pranimit pushtimit me diu, cili nuk e pranon, nuk e firmosi. Dhe u bë një marrëveshje që nëse ai do të dilte për atje, të mos kishte më një jetë politike dhe mos merre me politikë, të dilte dhe nuk do t'i ndodhte gjë. Kjo gjë nuk ndodhi sepse sa doli u ndalua dhe më njëherë u dërgua në internim në Itali. Jo në internim në kampë, nuk ishte internim, ishte një lloj mënjanimi politik se ju tha por të çojmë në Rom, po, në një hotel. Në një hotel aty, por ti nuk ke të drejtë të kthesh në Shqipëri një dhe të merresh me veprimtari politike 2. Dhe nuk duhet largohej nga qyteti pa pyetur dhe po. Besoj se për ditë paraqitej diku për treguar që ishte aty, domethënë bënte një apel, një gjë të ngjashme atë që baba im ka po 30 vjet atje. Domethënë po, ka ndenjur 4 vjet në këtë pozicion. Mbi 4 vjet, bile. Atje ka jetuar edhe Medi Haja, e bija vet, që shoqëronte Mediun, dhe ka pak informacion për këtë periudhë. Pastaj, mbas 4 vjetësh, kur kapituloi Italia, kuptohet, fillon lëvizje. Para se të shkojmë aty, para se shkojmë, se Medi Frashëri ishte politikan, ishte njëri që kishte nuhatje, njëri imprekt, dhe ai filloi të lëviz nga pozicioni, nga angazhimi që kishte marrë të mos merrej me politik, në momentin kur ra Mussolini. Në korrik të vitit 1923, Mussolini, Italia, ra Mussolini, erdi Badoglio dhe Mussolini e internuan, e që e izoluan. Por, pikërisht në këtë ko, me di Frashëri, e ndjen vetën të çliruar nga angazhimi për kundrejt italiane për të mos u marrë me politik. Dhe është interesante, janë dhe dokumentet botuara në këto dokumentet diplomatike italiane, janë botuar, janë disa dokumenta që dëshmojnë që Medi Frashëri në këtë kohë u lidhë me dy persona dhe kërkonte të vinte në Shqipëri. U lidhë me General Parianin, i cili kishte zënësuar Jakomonin në Shqipëri, si më këmbës i mbretit italian, dhe ka zhvilluar dy bisedime në Rom me të, dhe po kështu u lidhë edhe me ministrin e jashtëm italian të asaj kohe, Guariglia quhesh, dhe i ka dërguar dy letra, njërën në 8 dhe tjetërën në 13 gusht 1923. Të gjitha përpjekjet e tij këtu te i kalojnë statusin e tij dhe ai kërkon, mendon se është momenti që ai të vjetë në lëvizje. Italia s'ka të ardhme në Shqipëri dhe ai u kërkon si Parianit, ashtu edhe ministrit jashtëm italian të kohës, u kërkon që të kthehet në Shqipëri, ta lejojnë që të vejë në një provincë shqiptare, që të organizojë një rezistencë, një lëvizje kombëtare dhe që të arritë të mund të krijojë një qeveri neutrale, sepse neutrale dhe të përfaqësonte. Flasim në një moment që në Shqipëri gëzonte një popularitet patjetër. Ndoshta, them edhe komunistët kishin një simpati të madhe në atë kohë për Mediun. Sa kjo është e vërtetë. Flitet që në konferencën e Pezës është jo flitet, po në konferencën e Pezës për shkak të këtij emri të mirë që kishte me aktin e 7 prillit. Medi Frashëri u propozua dhe u miratua si kryetar nderi i konferencës së Pezës. Kjo nuk dihet, nuk është thënë edhe nga historiografia shumë, po kjo është e vërtetë. Në kujtimet e dikujt një të huaj, është thënë. Është mirë, po. Është thënë, po jo kudo është thënë. Dhe, okay. Pra, kjo edhe... Nëse kjo nuk e bën Mediun komunist, po desha të them që... Desha të them që, dhe më thënë, gëzoj një popularitet, sepse në atë moment, kur Mediu bërja të ndërhyrën 7 prill 39, pati goxha vakum
Shqipëria, nga njerëz, dikush ishte ndrydhur me vite nga Italia, nga represioni, se kuptohet. Ndoshta informacionet komuniste ishin akoma të paorganizuara, Bret i Zog nuk ishte, kështu që mendoj që ishte, si thua, e vetmja pikë ku populli gjeti ndoshta të përçprehur që unë nuk dëshiroj të kushtosh. E tham dhe vlerësuam të, dhe kjo mbajti vlag. Kështu që atë mesazh ndoshta dhe ka lexuar, me diu duke bërë këto lëvizje, por duhet dish një gjë që në atë moment ai ishte edhe instrument për të liruar nga i fari internimi i Mediut. A kupton se ai Mediu vazhdonte akoma atje, edhe pse kishte kapitullu, themi, thonë, sa Italia, Mediu vazhdonte në Rom dhe nuk është se vinte dot. Po të më fal, po të kujtoj domethënë një moment ku në Shqipëri, në Tiranë, mbas 90-s ishte krijuar një moment PD-ja, kishin lëviz gjithë ujrat, kishin filluar ambasadat. Dhe imat vazhdonte të shkonte u numëronte aty edhe pse në internim, domethënë pothuajse u kuptu që raja punë. Mirë, po derisa të vi urdhri që ti nuk do vish më këtu. Po do bësh restore. Kështu që shoh një gjë të ngjashme te kjo pjesë, megjithatë. Po, po ndryshoi situata dhe me di frashëri, duke qenë se njifej, tani janë gjermanët që interesohen për të. Edhe gjermanët sa hyn në tokën shqiptare, në 90 shtator, me njeru interesuan për mes Noi Baherit, që ishte i dërguri posaçëm i Hitlerit dhe i Ribbentropit për Balkanin, me qëndër në Beograd, u interesuan me që Gjermanët hyn në Shqipëri, u interesuan të krijonin një qeveri të përkohshme që të qeverisin këtë vend, të ta qeverisin ata. Si kudo, gjithmonë, pushtusit duan një qeveri lokale që të merret me qeverisën e përditshme të vendit dhe kërkonin ishin në kërkim. Nuk e kishin treguar atë kujdes me vende tjera, me thënë drejtën këtu. Kishte shifet pak si. Po, ishte i kanë dhënë një kujdes. I dhanë një, ishte një formulë, ata këtë formulë e zbatuan në fakt në disa vende evropiane. Dhe tipike ishte për shembull në Kroaci, që njohun regjimin e Ante Pavelicit si të pavarur, po gjithmonë nën ta. Këtë e bën një gjë të tillë, ata e bën dhe në 2-3 vende evropiane. Dhe menduan që ta bëjnë me Shqipërinë. Pse menduan ta bënin me Shqipërinë? E para sepse shqiptarët kishin një traditë respekti për gjermanët në përgjithësi, jo për nazistët, kuptohet, ë? Edhe pushtimi austro-hungarez i Shqipërisë në vitet e luftës parë botërore, kishte lënë në mbresa jo të këqija. Pra, dhe ata ishin në kërkim të një figure historike të pacënuar, një figure historike që të mos ishte kompromentuar me italianët. Dhe këtë emër, këtë figurë, e gjetën tek Medi Frashëri. Dhe, si dihet, edhe nga dokumentat gjermane, ata e morën Mediun, nga Roma, se ishte dhe dëshire Mendiut që të vinte në Shqipëri si që kishte thënë, e morën Mendiun nga Roma, bile e kanë sjell me një aeroplan ushtarak, Gjerman, ku brënda këti aeroplani ishte dhe ari shqiptar që Gjermanët e morën nga Banka e Romës, e solën në Tiran, sepse donin të administronin vetë, si që bën. Dhe, mirë po, Mendiun nuk e dinte që një kosisht bashkë me të në Tiranë vinte edhe ari shqiptar. Dhe erdhi Mediu. Erdhi Mediu në Tiranë dhe patjetër janë kujdesur mos gaboj që të mos e dinte Mediu. Jo, të mos e dinte. Po po, ishte të mos i thuhet asnjë gjë, u tha aty. Kështu që Mediu nuk e mori vesh që bashkë me të erdhi dhe ari. Kjo tregon që po patjetër. Që po patjetër se ata nuk donin, e kishin të fshehtë çështën e arit shqiptar, donin ta përdorin për vete. Nuk është se do t'ja jepnin. Kishin dhe njohje të mirë, të madhe për Mediun edhe prandaj edhe patjetër që e kishin, patjetër që e kishin. Shiko, ata gjermanët e vlerësuan si kapacitet dhe donin gjermanët për historisë vërtetë se këto janë dokumenta. Gjermanët në fillim menduan që ta bënin Mediun kryeministër të asaj qeverie që do të krijonin. Mirë po, u diskutua aty, u diskutua që Mediu ishte 74 vjeç në atë kohë që e solën. Dhe menduan që nuk do të ishte në gjendje për moshën që kishte, që të mund të përballonte situatën e luftës, problemet që do të dilnin dhe që si shqiptar. Ndoshta dhe
i kishin edhe planet më afatgjata, nuk e pan, ndoshta. Po, ndofta, ndofta, nuk e pan, por gjithsesi, ata nuk mund ta anashkaloni, se u duhet me diu, duhet e emri me diut. Se me diu, si që shtate dhe juve, gëzonte një emër të mirë, deri në atë kohë, shumë të mirë. Dhe gjetën zgjidhjen që krijuan regjencën, dhe vun një nga 4 regjendët që u zgjodh nga ai këshilli kombëtar i 16 tetorit deri në fillim të nëntorit, u bë regjent dhe ai ushtroi detyrën de facto të kryetarit të regjencës. Por para se të vemi aty, un kam dëshirë për teleshikuesit që t'u jap një fakt tjetër, që Mediu ishte në këtë kohë ishte e donin të gjithë për shkak të emrit që kishte. E donin ta kishin, sepse ishte i panjollosur në kuptimin e bashkëpunimit me pushtusit e huaj italian në atë kohë. Dhe ç'a ndodhi? Mediu vet në përputhje me formulën që kishte në kokë, që donte të krijonte një qeveri neutrale, ai kur erdhi me këtë ide prap, pavarësisht se pushtimi gjerman, dhe u përpoj të grumullonte rreth vektes disa figura neutrale, do të thosha, dhe me emër. Dhe një nga këto figura, në gjykimin e ti, ishte dhe Mislim Peza. Edhe një dit prej ditësh, është kjo periuda ku ai akoma nuk çfaqet hapur që të ketë pranuar propozimin gjerman. Është deri në diku aty nga mesi, deri në mesin e tetorit, hapur ai s'kishte pranuar asgjë akoma. Dhe i shkruan një letër Mislim Pezës, në cilën i kërkon që të vi të atakoj për të bërë një gjë bashk të mirë në emër të Shqipërisë. Mislim Peza tash me atë emër që kishte dhe ai si njëri patriot, pavarësi i konferencës Pezës. Dhe tek ajo letër i fut dhe në një nuancë, kështu dhe më thënë që mas merim i themi me pro-rusin, me këtë... Thuje, nëse... I bën thirje, dhe më thënë që... Juve po jeni krah jugoslave, rusëve, të cilët kanë qenë gjithmonë temi po komshit tan më agresive etj. Dhe i thotë që të rriqu nga, domethënë mos lufto bashkë me ta, Gjermani do kaloj, ne nuk mundemi të bëjmë luftë me të sepse edhe po duam nuk e kemi fuqinë. Po, po. Përgjigja e po Muslimit do ta lë ty profesor. Po. Kuptohet që Muslimi nuk e ka shkruar vet. Nuk e ka shkruar vet. Muslimi kishte komisar në qetën e tij në atë kohë, në formacionin e tij partizan. Kishte komisarët. Dhe komisarët patjetër që trajtuan këtë problem dhe ja quan Enver Hoxhës, i cili në këtë kohë ndodhej në Arban, afër Tiranës. Dhe Enver Hoxha i gjykoi se ishte në kuadrin kur këta edhe këta donin të thërrisnin sa më shumë patriot të pa angazhuar, të pa kompromentuar, që t'i bashkonin në Frontin Nacional Shqiptar. Ka qenë politika edhe Partisë Komuniste kjo. Po. Dhe, si që kishin marë Mislim Pezën, ta që këta përfituar nga rasti që Mediu i dërgoj letrën Mislim Pezës, atere, Enver Hoxha e bisedon këtë gjë dhe i jep porosi Merdishnicës, Nako Spirut dhe Omer Nishanit që të shkojnë të atakojnë Mislim Pezën këtë, më falë, me këti frashen, të bisedojnë me të taftojnë me këti frashen për atë emërit të mirë që kishte, taftojnë në Frontin Nacional Shqiptar. Dhe këta përpiqen dhe dërgojnë dy letra, i thonë që po përpiqemi të atakojnë me Diun, po nuk është kollaj për të atakuar, dhe më në fund, i thonë, e takojnë në 14 tetor, doktor Dishnica, i dërgon një letër Enver Hoxhës, ku i thot që e takuam me Diun, unë thot dhe Omer Nishani. Shkuam, biseduam me të, i tham qëllimin ton, përse a i na dëgjoi tha, edhe na tha që shikoni tha, ju tha, jeni lufta juaj është një holokaust, tha. Flijim. Flijoheni
s'kishte besim se mund të ishim të suksesshëm, thotë. I rinda sa ju po flijoheni për qëllimet e kishte, edhe të... nuk ja u tha ka gjapur, por u tha këtë gjë. Thotë ka letër, domethënë që. U tha gjithashtu që nuk ishte besim të aleatët e mëdhenj, të pak të sa raportojnë këta, që mund ta mundrin Gjermanin, në atë ko, ende nuk ishte besim, nuk e di sa i hapur mund të ketë qenë për këtë çështje, sepse me difrash ishte politikan dhe kupton të zhvillimin e ngjarjeve, por gjithsesi ata u ndanë... Ishte gjitha e periudhë ishte pa qartë, po, gjithë, nuk përse ishte. Por ata u ndanë i thanë që Mediu qëndronë në pozitat e tija. Nuk thanë as po, as jo. Dhe pikërisht ishte momenti kur me di Frashëri ishte ndodhesh midis të gjithë e donin. Dhe ai përfundimisht ra dakord që të bashkoj me këtë rrym nacionaliste pro-gjermane, se shumica ishin pro-gjermane ata. Mediu nuk ishte pro-gjerman në thelbin e vet. Por ai u detyrua të futej në lojën politike për të arritur atë objektiv që ai kishte në fakt, dhe kështu pranoi të vej në mbledhjet e Këshillit Kombëtar dhe aty u zgjodh regjent. Këtu fillon tani Medi Frashëri të çfaqet si regjent dhe këtu fillon edhe ajo periudhë e historisë së tij që është e dyshimt. Këtu fillojnë edhe ato mëdyshjet, rezervat, edhe që ai duke qenë atë pozicion të lartë, ai gjithmonë është ka qenë i detyruar që të marrë vendime të cilat sigurisht që në atë kohë mund të dukeshin diçka, por më vonë pasaj u gjykuan se ishin në kundërshtim me lëvizjen, me luftën e tjera e tjera, dhe mund të themi që kjo është hijeja e Medi Frashërit, hija, që qëndron mbi figurën e Medi Frashërit. Megjithse, unë jam i bindur edhe nga studimi dokumentave që kam bërë, Medi Frashëri, në atë kohë, pavarësisht se bajti këtë qëndrim, mori këtë detyrë, nuk ishte agresiv. Ai përpiqej të manovronte, dhe fakt është që Medi Frashëri, duke qenë në këtë pozicion, ai çoi një mesazh anglo-amerikanëve. U çoi mesazh, donte të hynte në lidhje direkte me ta. Dhe është djali i tij, Vebiu, i cili duke qenë zëvendës ministri i jashtëm në atë qeverin e ku ministri i jashtëm në atë kohë ishte Barri Omari, ai shkoi në Stamboll, takoi autoritetet zyrtare turke, po ka bërë dhe një takim të fshekt me ambasadorin Amerikan në Turqi, i cili është i dokumentuar, dhe unë e kam në dosjen time dhe e kam shfrytzuar, është në arkivin e Departamentit Amerikan të Shtetit, ku në bisedë, pasi e ka dëgjuar Vebiun, që fliste në emër të tijatit, që i kërkonte të futesh në lidhje, jo të hapur, jo publike, po të shërbenë si një kanal komunikimi i fshekt i Mediut me Amerikanët, atere u gjykua në Washington në këtë mënyrë. Ne nuk mund të mbajmë komunikimin të fshekt me Mediu, po në rrasë se a i dëshiron të komunikoj me ne, të dali hapur dhe ne jemi të priru që të bashkëpunojmë me të. Pra, e kishte Mediu një synim edhe për të lidhur. Ishte politikan në fundit, a i luante me të gjitha letrat, ishte një politikan. Por besoj se edhe kjo mënyrë komunikimi me Amerikanët, ti si historian besoj se do të thotë që situash ishe një mbyllje dere në atë front, sepse që të dilte me diu hapur të fliste, do të thotë që Gjermanët të pushkatoni me diu. Kështu që do të thotë një farë mënyrë rri aty ku je, sepse... Pa tjetër. Vim tani, unë dua të qëndrojmë pak të shenë fundë, sepse dhe kohën që kemi dispozicion e kemi të kufizuar për fatë keqë, por dy momentet e tjera dua pasik u pa,
që pushtimi Gjermani Shqipëris po i vinte fundit, dhe qeveria që i shërbente po kështu, po e kuptonte që po i vinte fundit, me di frashëri, si të qoftë, mendonte që e kishte ruajtur një profil të tillë për shkak të veprimtarisit që mund të mos largohej nga Shqipëria. Ai kërkoi, kjo është interesante, dhe për teleshikusit kjo është një element i ri që po del nga kjo bisedë, kërkoi që të hynte në një kompromis me Frontin Nacional Shqiptar, kompromis me Partinë Komuniste për jetën e vet. Dhe është pikërisht prap Myslim Peza del në skenë që nga fundi shtatorit, fillimit tetorit i vitit 1944, Mehdi Frashi i dërgon bashkë me tre të tjerë, i dërgon Myslim Pezës një kërkesë që të jenë në best të tij, dorëzohen në best të Myslim Pezës. Do të thënë që heqin dorë dhe vinë për të pajtuar, për të bashkuar me Frontin Nacional Shqiptar. Mirë po, kërkesa e ti dhe e disa të tjerëve, to janë dokumenta shumë të qarta, nuk u muar parasysh, u tentua që të bëhej diçka, por pati rezistencë brënda udhëqjes komuniste dhe të frontit, dhe Enver Hoxha në fund hoqi dorë. Dhe nuk u garantoi asnjëri prej këtyre, duke filluar nga kunati i tij, dhe deri tek Mehdi Frashëri, apo ky Koltromara. Ka qenë Asandosi në të Asandosti ka qenë në këtë të dytën. Po, këta kërkuan, Zenel Gjoleka ka qenë, këta kërkuan, por Enver Hoxha duke qenë se u kundrështuar për një pjesë të tyre në fillim, nuk tentoi më sepse gjeti rezistencë edhe për kunatin e tij. Kështu që kjo histori u mbyll dhe nuk mbeti gjë tjetër për mediun veç se ai më 25 tetor 1944 ka dhënë dorëqen. Zyrtarisht dokumentet janë shumë të qarta dhe ajo çka un dua të them tani, fal jush dhe dua ta mbyll me këtë dokumentacion shumë të rëndësishëm që ju i paraqitet sot teleshikuesit shqiptar për Mehdi Frashërin. Janë dy letra këtu që ju i keni sjellë sot, dy letra shumë interesante, janë të vitit 1960. Është letra, një letër që Bret i Zog nga Kana në 20 janar 1960 ndjes. I dërgon Mehdi Frashërit në Rom. Në Rom i dërgon një letër ku i kërkon me qenë se ka filluar të shkruaj kujtimet, i kërkon ta ndihmoj me materiale më të holësishme për disa çështje. Për disa çështje e rendit këtu rreth 6 çështje. Dhe në mënyrë të veçantë i kërkon për Komisionin Ndërkombëtar për Korfuzin, për protokollin e Korfuzit, i kërkon për venomet e Himarës, shko interesante, i kërkon për Komisionin e Lidhjes Kombeve, ku me diu shkonte vazhdimisht, i kërkon për Komisionin e Caktimit Kufive, për vrasjen e General Telinit, si dhe për grindjet thot dhe përfundimi Shën Naumit dhe i Vermoshit. Janë kërkesat të Zogut, ja drejton Mehdi Frashërit që i kërkon mendimet e ti, kujtimet e ti. Dhe Mehdi Frashëri i kthen përgjigje brenda muajit, ku i thot që i jep disa informacione dhe i thot që një gjë është interesante dhe unë dua ta citoj këtë gjë, pavarësisht jemi në fund të emisionit, po që parashikim kishte bërë Mehdi Frashëri në këtë letër dërguar Zogut? Mos haroni, jemi janar 1960.
është koha kur akoma s'ka filluar grindja shqiptaro-sovjetike, e cila çfaqet 6 muaj më vonë. 6 muaj më vonë. Dhe Medi Frashëri ishte i bindur se shumë shpejt Shqipëria do të shkëputej nga Rusia, nga Bashkimi Sovjetik. I thot Ahmet Zogut, jam akoma i mendimit se Shqipënia e izolueme nga Rusia nuk ka se si mos gjej herët avon një konjunktur politike ndërkombëtare të favorshme që t'i lejoj Shqiptarve me hedhë këtë zgjedhë që nga të gjitha që ka parë ashtë sigurisht ajo më e tmerrshmja. Shumë do me thënë se parashikon prishjen shqiptaro-sovjetike 6 muaj përpara kur ende nuk kishte asnjë shenjë konkrete se kjo mund të bëhej. Pra, ky ishte Medi Frashëri... Në moment që lexoj pothuajse pamundur nga gjithë. Po. Ky ishte Medi Frashëri të cilin ne u përpoqëm, jo i tham të gjitha, nuk i tham dot Edison të gjitha sepse emisioni ka kufi për fat keq, edhe unë do doje të vazhdoni më gjatë, por ndoshta do të kemi raste tjetër se këtë pasuri që ju na keni sjellë këtu ka nevojë të shikohet, komentohet dhe unë ju falenderoj. Nëse doni diçka të thoni në mbyllje të dhe familjes, gjej momentin të falenderoj për ftesën. Ishte shumë pozitive edhe biseda, edhe çfarë treguam. Kënaqësi edhe për mua dhe më lejoni që t'ju shtrëngoj dorën për këtë emision që realizuam dhe që shpresoj që teleshikuesit do ta gjejnë interesant. Ju faleminderit. Faleminderit juve.